Projekti bajpasit në Gjirokastër do të ketë pasoja fatale për trashëgimin kulturore, Ndalojeni për para se të jetë vonë, Gjirokastra mund të zhvillohet pa e dëmtuar trashëgimin kulturore. është kjo kërkesa që i drejtojnë Kryeministrit Rama, 22 specialist dhe ekspert huaj të fushave të ndryshme, të cilët e kanë lidhur jetën dhe e punën e tyre me qytetin e Gjirokastrës. Letra e hapur e njësuar nga Stefan Doem, kuretari organizatës World Heritage Watch i drejtojt Ramës, duke ngritur shqecimin për punime që po kryen për projektin e rritë të bajpasit të Gjirokastrës, ura e nancës, ura të mëdha, dha duna vatë, Pas futjes në UNESCO, Gjirokastra u këthyë në një pasurit të vyër të trashgjimis botrore. Pas këti momenti, Shqipria ka përgjëjsin të mbroj dhe të ruaj këto vlerat të jasë zakonçme, ju vetëm për qytetarët e vetë, por për këdo në planet, të gjithë ne kemi një mardhënje personale dhe kujtimit të qmuara nga Gjirokastra. E kemi vizituar Gjirokastrën shumë herë, disa prej nesh jetojnë aty, apo kanë ngritur bizneset e tyre, të gjithë ne i kemi kushtuar shumë ko, mendime dhe kërkime ruajtjes dhe mbështetjes e këti i qyteti, njërëzve të ti dhe trashigimisë të ti kulturore. Nëse kjo rrugë nuk ndalohet, kam frikë se do të jetë një katastrofë jo vetëm për Gjirokastrën, por edhe për ndërkomtarizimin e Shqipëris në tërsi. Ndërtimi një bajpasi në Gjirokastër ka hasur për herë kundërshtimet e specialistve vendas dhe të huaj, të cilët arritën të shmang në ndërtimin e pari, shpalur fitues në vitin 2016, duke detyruar qeverin të tërhiqe i përkosish dhe të premton të gjeti alternative për stabilizimin e qarkullimit në zonën muzeale, edhe pse ende pritet përgjigja nga UNESCO, punimet për projektin kanë të pakto në muaj që ka nisur, investim që ka vlerën e redh 700 milion legve.